Ukraina ka refuzuar një ultimatum rus që u ofron njerëzve në qytetin e rrethuar të Mariupolit kalim të sigurt nga porti, nëse qyteti do rrezohet pa luftë. Në këtë qytet që është ndër më të goditurit nga ushtria ruse, rreth 300.000 njerëz besohet të jenë të bllokuar pa ujë të pishëm, pa ngroje dhe me mungesë të ushqimeve. Kryetari i bashkisë së Mariupolit tha më herët për BBC-n se premtimet humanitare të Moskës nuk mund të besohen, duke u zotuar se forcat ukrainase do të vazhdojnë të luftojnë. Sulmet në qytetet e tjera të Ukrainës po vazhdojnë. Disa shpërthime të forta u raportuan nga Kievi, ku autoritetet thanë se shtëpi dhe një qendër tregtare u goditën në ditën e 26 të pushtimit rus të Ukrainës. Të paktën 6 vet u vranë gjatë këtyre bombardimeve. Në orët e para të mëngjesit në qytetin Ukrainas të Sumit, u raportua për rrjedhje amoniaku në një central kimik. Guvernatori rajonal Dimitro Zhvitski deklaroi se rrjedhja është shkaktuar nga bombardimet ruse dhe se banorëve në afërsi u është thënë të largohen nga vendbanimet të tyre. Megjithatë, ai ka thënë se autoritetet kanë arritur të ndalin rrjedhjen e amoniakut pas 2 orëve. Rreth 10 milionë ukrainas janë zhvendosur brenda ose jashtë vendit që prej shpërthimit të luftës. Më shumë se 2.1 milion njerëz kanë ikur në Poloni, njoftoi garda kufitare polake.